E duhet ju kujtoj që ideja e amnistisë është një ide shumë e vjetër në Shqipëri. Nuk është ide e re. Dhe asnjëherë nuk është materializuar siç duhet nga një presion i caktuar i brendshëm dhe jashtëm. Që besoi ka pasur arsye që sot nuk ekzistojnë më. Nuk ekzistojnë më, faktikisht. Shqipëria në atë kohë, kur janë provuar amnistitë e tjera, nuk ka qenë strukturuar si që sot. Jo se sot strukturimi është tërësor dhe i mjaftushëm, por se sot Shqipëria ka në vënd një sër strukturash që me efikasitet mund të garantojnë ato që tha eksperti britanik, që e falenderoj shumë për ardhin e tij, sepse përfaqëson një nga strukturat më të famshme në botë për luftën kundër pastrimit parave, implementimin. Dhe ne nuk e kemi menduar sot amnistinë. Ne amnistinë kemi menduar që ditën e parë që kemi ardhur në qeveri 9 vjetë shkuara, por nuk e kemi propozuar as vitin e parë, as vitin e dytë, as të tretin, as katërtin, as pesin, as gjashtin, sepse kemi qenë vetëdijshëm që ishte një ide cilës nuk i kishte ardhur koha, siç nuk ishte ardhur koha dhe ides tjetër për ligjin për kanabisin mjekësor. Propozimin e parë e kemi bërë pasi na ra një gjë më madhe në kokë siç ishte tërbeti. Dhe natyrisht e tha dhe miku ynë nga Britania e Madhe, qeverit kur angazhohen për një amnisti, pa tjetër që angazhohen në funksion të thithjes së paras dhe nxjerrjes paras nga ezeza në të bardhë. Kjo nuk diskutohet, se nuk i bëjnë kot. Dhe që ti vish Shqipëris e ti thuash, shikose, amnistia per se është diçka e pa pranushme, kjo është munges respekti për Shqipërin dhe për qeverin e Republikës Shqipëris. Dhe si gjithmonë dhe si kur doherë të gjithë miqve të shtrejnë dhe partnerve tanë, unë do t'i them, respekti reciprok është aja e punës time në funksion të drejtimit të qeverisë së Republikës së Shqipërisë. Dhe me respekt mund të bëhet çdo kundërshti. Me respekt mund të refuzohet çdo ide. Por ta trajtosh Shqipërinë si një vend me bisht, ndërkohë që amnistia është bërë dhe bëhet në mënyrë të rregullt, pa asnjë polemik në të gjitha vendet që ne na japim mësime dhe që ne mësimet i pranojmë me shumë kënaqësi, kjo nuk është asgjë e drejtë, kjo nuk është asgjë e dur, kjo nuk është asgjëja që çmon respektin e gati-gati pa kushte që ka Shqipëria ndaj partnerëve të saj. Ne kemi bërë një punë gati tre vjeçare. Sepse tërmeti na shtyu, themi që ta bëjmë. Argumentat që na u dhanë ishin të vlefshëm. Dhe prandaj ne e shtym këtë proces. Edhe pse do ta kishim pasur shumë më të lehtë të merrnin votat në parlament në atë kohë. E shtym të proces sepse e para sistemi ynë i gjithë ngrehina e ligjore kundër pastrimit parave nuk ishte akoma e ngritur. Kjo ishte e parë. Sot e kemi të ngritur të gjithën.
E dyta, strukturat e reja drejtësis nuk ishin akoma të ngritura. Sot janë ngritura. E treta, procesi i fiskalizimit nuk ishte akoma i ngritur. Sot është i ngritur. Dhe të qohen Roma tregtia me flamuj të vendeve partnerë dhe të bëjmë fletru fe për këtë iniciativ qeverisë, kjo është vetëm munges respekti për sovranitetin, për dignitetin dhe për drejtën e Shqipëris për të pasur ambicit e saj. Nuk ka asnjë gjë tjetër, sepse institucione financiare pa tjetër mund të kenë kundërshtitë e tyre legjitime. Institucione të luftës kundër krimit, kundër pastrimit parave të tjerë, pa tjetër mund të kenë, po dhoma tregtie, hajde ma nxirni një biznesmen në Shqipëri, një biznesmen në Shqipëri, që të qodë dhe thot nuk duhet amnistia. Një. Ma nxirni një kryetar dhome tregtie, për e shto kryetarën e kryetarëve që është Inesi që së shmarën e me biznes, që nuk ka bërë një transakcion të fshet. Një, përfshirë edhe kryetarët e dhomave me flamujt e vendeve partnerë. Një, dhe nuk flas këtu me hipoteza, me fakte. Dhe të diskutosh për thelbin, të diskutosh për elementet e ligjit është gjëja që ne duam, po të vësh për para një barierë që kjo nuk bëhet. Kjo është e papranueshme. Kjo s'bëhet se shqiptarët janë kriminal, apo kjo s'bëhet sepse paratë e shqiptarëve duhet të rrinë jashtë. Të flasim hapur. Pse s'bëhet kjo? Se paratë e shqiptarëve janë më mirë aty ku janë jashtë. Patjetër që është legjitime. Shqiptarët janë në disa vëndet e Europës pjesë strategjike e motorve ekonomik të atyre vëndeve. Kjo dje, sot që flasë. Ata shqiptarë që 30 vite për para, 20 vite për para, priteshin me këmët e para, liheshin sigurtishin kafsh në për porte, në për aeroporte, trajtoheshin, sigurishin gjithë kriminelet, gjithë vrasëset, gjithë drogaxhi, ata janë sot pjesë e motorve të ekonomisë të disa vendeve të Europës. Po ata kanë punuar nga dy punë e nga tre punë. Ata kanë punuar në Zez, dhe paratë në Zez nuk i kanë marrë nga Shqipëria, i kanë marrë nga pronarët e tyre europianë. Që të themi të vërtetën. E vërteta në ndimon të gjithve. I kanë marrë nga parat e tyre europian. Dhe një pjesë parave të tyre, në të zez, ata nuk kanë mundësi. Sot, ti qojnë në përbanga. Sot, një emigrant shqiptar nga Anglia, me që Anglia e ka merak të madhë amnistin fiskale, dhe ka drejta këtë merak për hirtë vërtetës, sepse ka shumë emigrant në Angli, për cjell një shumë qesharake eurosh. Këtu duhet heqi picirin. Picirin. Dhe jo vetëm kaq, po për të marrë për si, për të blejë këtu një apartament, duhet ketë në qafë gjithë shtetin shqiptar me prokurorira, e me inspektor, e me pastrime, e me larje, e me tharje. Për çfarë? Për çfarë? Për çfarë? Për parat që ka bërë me punë atje. Pse?
Nuk blen dot një pronë në vëndin e vetë, se i dalim për para 700 dure dhe 700 lojf, në 700 lojf formash njerës këtu në këtë vënd. Mos ta bëjmë amnistin. Dhe qarë, mendoni se posu bë amnistia, Shqipëria do bëhet një vënd që do formalizoi keshin. E jashtë zakonshëm që ka, është vëndi më kesh në Europë, e din gjithë, sepse është vëndi që s'ka bërë kur një formalizim real paras, është vëndi që ka hyrë i fundit fare në tregun bankar, kur të tjerët kishim banka, ne kishim llogaritarët e kooperativës. Bankat na thuej që ishin gjakpirëse të popullit. Taksat na thuej që ishin rrjepje e popullit, kredit na thuej që ishin tradhti ndaj popullit, dhe bankën e parë private në Shqipëri ne kemi bërë në fund viteve 90. Dhe pastaj bëjmë veting, edhe i kërkojmë njerëzve fatura për këpucët që kanë blerë në Greqi në 91. Si bëhet kjo? Kjo funksionon. Isha me kryeministrin e Hollandës dhe më tregoi që Hollanda ka bërë një amnisti totale, fiskale dhe penale mbas luftës së dytë botërore. Hollanda, tregtarët më të mëdhenj të botës. Tregtarët më të mëdhenj të botës. Njerëzit që edhe ujin e detit e kthyen në pasuri. Që i kanë pas bankat bash me djepin. Kur lindin holandezët, i fusin në djep edhe kishin dhe bankën brënda. E ka bërë, të gjithë e kam. Dhe ne nuk duhet ta bëjmë, pse? A, ka risje, pa tjetër ka risje. Unë nuk jam duke thënë që këtu ne po bëjmë një ligj që s'ka risje. Po e para, po bëjmë një ligj që e përmban kushtetuta Republikës Shqipërisë, si gjitha kushtetutat e tjera. E dyta, po bëjmë një ligj që krahasuar me amnistit fiskale dhe penale të bëra në vëndet e bashkimit Europian, të shumë më i shtrënguar. Merë në shikoni nenet që tha ministri, është një kategori e tërë, jo kategori, po është një që nga presidenti Republikës i sotëm, i djeshëm, i pardjeshëm, tek deputetët sotëm, djeshëm, pardjeshëm, tek kryeministrat sotëm, djeshëm, pardjeshëm, tek ministrat sotëm, djeshëm, pardjeshëm, me gjithë familjet e tyre, tek gjykatësit, prokurorët, policët sotëm, djeshëm, pardjeshëm, tek nëmpunësit e shtetit sotëm, djeshëm, pardjeshëm, tatimet, doganat sotëm, djeshëm, pardjeshëm, me gjithë familjet e tyre dhe policë e tjerë, e tjerë, e tjerë, me gjithë familjet e tyre, deri te zyrtar të zgjedhur kuvendit, guvernator, zëvendës guvernator, borde, stërborde, etj, etj, 34 lloj kategorisht janë përjashtuar, nuk kanë shans të shkojnë edhe të deklarojnë para për të përfituar nga amnistia. Këta një. Të gjithë të tjerë, çfarë janë subjekte të, jo të terrorizmit, po subjekte të operacionit forca e ligjit, pra jo thjesht njerës të dënuar, po dhe njerës të hetuar e të dyshuar. Në Shqipëri dhe në Europë, nuk kanë mundësi të amnistohen. Nuk kanë. Nëse policia britanike ka një subjekt që e ka në hetim, nuk e, ai subjekt nuk vjen këtu të vërë para asë gjikun. Shumë e thjeshtë kjo. Për çfarë flasim edhe një këtu? Dhe tjetra që është akoma më rëndësishme të kiet parasysh, sepse ku i lexojmë këto kritikat, kupton që këtu s'kemi të bëjmë me njerëz që kanë lexuar ligjin dhe që duan të përmirësojnë ligjin. Këtu kemi të bëjmë me njerëz që duan t'i thonë Shqipërisë, kjo nuk bëhet. Ju nuk jeni në gjendje ta bëni këtë, ju nuk jeni një vend i pjekur për ta bërë këtë, ju jeni me bisht. Se tjetër nuk ka. Se për të lexosh ligjit, do të thuash gjëra që i ka ligjit dhe që duhet të jenë kështu ose ashtu. Dhe prandaj po i bëjmë këto konsultime dhe bujrëm të na thoni kështu ose ashtu. Po jo,
kjo s'bëhet. Sepse kush do dhe janë njerëz që nuk e kanë lexuar ligjin. Sepse po ta kishte lexuar do shikonin që amnistia përfundon në momentin që ti depoziton paratë. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që në çdo moment pas depozitimit parave, nëse ti gjendesh në kushtet e cilit do prej këtyre subjekteve që janë këtu, ato para sekuestrohen. Pra nuk është si në rastin kur sot ti areston një kriminal dhe për sekuestrimin e parave ti ke proces komplet tjetër e historira tjera. Jo, është më keq se kaq. Ato para sekuestrohen në momentin që personi del i lidhur me një nga të subjekt. Kështu që ne do ta bëjmë këtë ligj, që të jemi shumë të qartë. Ne këtë ligj do ta bëjmë. Dhe ne duam ta bëjmë sa më të mirë. Për këtë arsye, ligji ka pësuar edhe ndryshime. Si rezultat i sugjerime, kemi vënë tavanin 2 milion. 2 milion euro familjare, jo personale. Pra nuk mund mblidhet një familje dhe se cilit vëri nga 2 milion euro, po 2 milion familjar. E para. E dyta, kemi vendosur që për 5 vjet, se lexoja këto dhëmat e tregtis me flamujt e euroatlantizmit që thoshin kjo është skem, do t'i lën këtu dhe pastaj do t'i nxjerrin nga dera tjetër. Po si do t'i nxjerrin kur ligji thot 5 vjet ti parat do t'i sjellësh në Shqipëri, do t'i lësh në Shqipëri, do t'i investosh në Shqipëri, do t'i fusësh në bankë në Shqipëri 5 vjet. Si do të bëhet kjo? Dhe e fundit e tha ministri i drejtësisë, ne kemi konsultuar popullin shqiptar për këtë, që se kjo është rëndësishme të kjetë parasysh. Kemi bërë këshillimin e parë kombëtar, kemi ftuar gjithë shqiptarët në anonimitetin më të plot të japin opinionin e tyre. 66% e thuajse gjysmë milionë shqiptarëve që morën pjesë në këshillimin e parë kombëtar kanë kërkuar që emigrantëve shqiptar, se kjo bëhet për emigrantët në radhë parë. Po dhe për ata që janë këtu, patjetër. Dhe për ata që janë këtu, që do më thoni? Do më thoni që Shqipëria do të nxjerrë keshin të tërin në sipërfaqe me këto teoritë konvencionale që prit se do vi? Jo. Ky është një nga instrumentat. 66% e thuaj se gjysë milion shqiptarve kanë thënë që po, kjo duhet bërë. Tani këta njerëz kanë një të drejtë në këtë vend apo nuk quhet? Apo mjaftojnë tre shqiptarë me tre flamuj të tre dhomave tregtisë që këta 66% e gjysë milioni të ç'konsiderohen? Unë mendoj që është e parë. Dhe unë jam i bindur që gjitha kjo nuk vjen si rezultat i mos respektit për Shqipërinë, vjen si rezultat i të marrit pak si lehtë të Shqipërisë. Edhe të marrit pak si lehtë, edhe të gjithë përfaqësuesve të këtij vendi si rezultat në fakt i asaj që ne i bëjmë vetes, se nuk kanë faj partnerët. Kanë faj partnerët. Kur ne bëjmë këtu raporte për organizma ndërkombëtare, dhe ne këtu, shqiptarët, nxim, shkatrojmë komplet imazhin e vendit tonë, edhe ja u hedhim atyre dhe ata i nxjerrin pastaj me emrat e tyre këto lloj raportesh, s'ka faje. Se janë raporte bio nga Shqipëria. Po kjo është temë tjetër. Kështu që kjo është pak a shumë qasja jonë. Unë dua për të qenë konstruktiv, sepse prandaj bëhet dhe ky debat, prandaj unë shkova deri në fund, duke i thënë të gjitha ato gjëra që nuk thuhen, në thonjza, që të jemi shumë të hapur me njëri tjetrin dhe mos bëjmë njëri, nuk kemi si e bëjmë njëri tjetrin ne për budalla këtu. S'kemi si e bëjmë për budalla njëri tjetrin.
Ne jemi një vënd që po e tregojmë çdo ditë se sa serioz jemi në arenën ndërkombëtare.